Și-a chene mă și-a init o biscot? Acum că bătă dui atë nonë e bi bashkë bi pse keni gjithë që kënë teme veqë u keni gjujtë dui ata? O i gjithë që jo, po këshu mi të isha atë kej, veç kjo mi vishë, gëtë shpi kej mi ka prish. Ani mënë, s'ti ka hongër të isha të isha. Po mi ka prish të nuk vishë më kur mi prish. S'ti ka prish, më isha, ti ka prish që ka jem, s'ka do nga për ora. Kej mi ka shkuj, po kjo është ma e gjonë, ma e mëllë dhe ma që mi prish. Vole mira që ka e mas ma e gjonë, as ma mëllë, son të mi vishë të isha të tua. Se ko të isha, son të kur irë dhe ka bim baba vetë. E më s'pas gati mu, loqën të. Pak ma ka dalë. Hajde ku e notë, e qka jo të shka sonë thamu? Qka thamë e qka e më që pjanë gjatë? E dhe më tha? Në ofin se ka këthy. Gjeq, mu e më tha je fletë në lajë, të kjo s'ko drejtë me pjasë. Qka e më ka thonë ti që shtu a dhe? Jo të në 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 Hai se ti si ka në ajo të minë e li baje u, të sënë e dit, ku një për të të tonë që kështë kamar. Hai, qile gojën. Ko nga me ti pitu më qile gojën. Më se drejtoj që kështë tamë. Ke me nu qile u qështë si me qik tamë ke fulla, ku ke e urs ta ka këti lofin, se ka posë respekt për ti. Valoj se qile që ka ju te. Ti e këto dhe për full. Full, hai se ti s'penjevshë që ke tonë. Lajnë, ma po, më mirë. Dhe ishte ma zisë te.